Një ngjësi shumë e mirë, një lirim shpirtëror, edhe është mirë për pastrim të organizmit edhe gjitha. Nuk duhet m'ja imponu, po nëse pasi që jenë të vogël, shpesh herë mundona mu bisedu me ta, mi thonë që ende jenë të vogël edhe nuk mundën me agjëru, për shkak se organizmin mundën me ndëmtu. Për familjen e ngushtë, për njerëzit në përgjithësi, të ketë paqe çdo kohë, mos ketë uri askon. Unë shkojnë për familje, ta të afërmit e mi, po edhe gjithashtu ftoj musafirë. Shumë atmosfera është më e mirë, se më duket edhe shtëpia ka jeshi kur vinë musafirët. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e? Po, që mirë. Si po kalon? Mirë. Apo lodhesh? Shumë pak, po. Jemi në muajin e madhrishëm të Ramazanit. Po. Agjeron? Po. Që sa vite agjeron? Me vitet e tara. Praktësisht? Por apërsisht ka 20 vite që ashtu. Po. Agjeron çfarë ndjesie për juve është Ramazani? Një ngjësi shumë e mirë, një lirim shpirtëror, edhe është mirë për pastrim të organizmit edhe gjitha këto. A e mbani gjithë familja? Pjesërisht, dikush po, dikush jo. Bashorti? Bashorti po. Fëmija? Fëmija janë ma të vegjël, po edhe ata kanë njerë, ne dhe të mëdheja. Ka imponu dhe prind për fëmijët e më tonë që nëse duhet me agjeru? Nuk duhet m'ja imponu, po nëse pasi që jenë të vogël, shpesh herë mundona mu bisedu me ta, mi thonë që ende jenë të vogël edhe nuk mundën me agjëru, për shkak se organizmin mundën me ndëmtu. Sigurisht. Po. Për juve, a është Ramazani më shumë tradit apo besim sot tek njerëz? Është edhe tradit edhe pak pëlqem ashtu, edhe dyjat kisha me thonë. Po të njerëz si është, a besim më shumë apo tradit sot? Se di, kisha unë edhe ashtu, po. A do kënë, këtë muaj të Ramazanit, mas shumë ti, se ato janë ato lutje që ju i bane, slat lutje mas shumë ti praktikoni, për kanë mas shumë lutuni? Për familjen e ngushtë, për njerëzit në përgjithësi, të ketë paqe çdo kohë, mos ketë uri askon, kështu. Po këto darkat Ramazanit, iftarët, sa jeni aktive? Po shumë aktive jemi, shkojnë për familje, unë shkojnë për familje, ta të afërmit e mi, po edhe gjithashtu ftoj musafirë në shtëpi. E praktikojnë më shumë në shtëpi. Ma shumë në shtëpi? Në shtëpi, vetëm nëse danë me shoshni kështu ma gjonë. E si e shet që u bëllë tash pak tradit në për restorante, do më thënë iftari, Po, gjithkur si pas mundësive, gjithkur si pas preferencave të veta, unë preferoj ma shumë në shtëpi. Se e praktikojnë ma shumë të shtëpi, është ka i lezeti ma i mirë, atmosfera? Po, shumë, atmosfera është ma e mirë, se më duket edhe shtëpia ka jeshi kur vinë musafirët. Çka ndjen këtë muaj të Ramazanit, mas shumë ti? Ka ndryshe diçka te ju? E shoh që njerëzit janë ma, që më thonë, janë ma të përmbajtun, janë ma të qetë, s'po di ashtu më duket mua. Po kështu, a je solidare, a i timon njerëzve në këtë muaj? Mundohem sipas mundësive. Po, sipas mundësive. A duhet edhe të magjerimi të jetë gjitha po, edhe të jemi solidare dhe me njerëz, me ato familje? Jo, në rand parë edhe me solidar duhet jem, e pastaj edhe Ramazani, po. Si popull, sa jemi solidar? Se di, kisha me thonë, jemi deri dikun, po jo edhe aq shumë sa kishim pas mundësi. Kredet fund mesazhi juaj këtë muaj të Ramazanit, që do t'ishte? Po, për të gjithë në lehtësim sa më të kenë lehtësim, edhe të ndihmoj njerëzve, të jenë ma solidar me zveti, kështu. Edhe më faleminderit shumë për kohën.